إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله سبحانه وتعالى أفلندرويم وتم بريتين ديهم ذا فاليا كركويم صلوات ذا سلامة تون يا درغيم داشور تون محمد صلى الله عليه وسلم familjes ti, shokve ti dhe të gjithë atyre që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, Allahu subhanahu wa ta'ala e krijoi njeriu në formën më të bukur dhe tha لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. أكمي كريوار نيريون نفورمن متمير نفورمن متبوكر. الله عز وجل نادالوي نيفا prej shumë krijesave tjera. Me gjithate, njeriu ka mundësi që në bazë veprave ti të ngritet aqë shumë sa që të ngritet deri afer me lajkeve, sa që djetarët diskutuan a janë matë mirë me lajket apo njerës e mirë. Allahu Azza wa Jall e ngriti Ademin a.s. aqë shumë sa që me lajket i ranë sejtë ati. Allahu Azza wa Jall i ngriti pejgambert e ti, i ngriti muslimant e mirë në bazë veprave tyre. Me gjithate, ashtu si që ka mundësi njeriu që të ngrit veten e ti me pun të mira, ka mundësi që të mposht, të nënçmon veten e ti me pun të liga. Ashtu si që tha Allahu Azza wa Jall, lahum kulubun la jefkahun e biha. Ka prej njerëzve të cilët kanë zemër, mirë po me zemrat e tyre nuk meditojnë. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, dhe ata kanë vesh, me veshët e tyre nuk dëgjojnë. Wa lahum adhanun la yasma'una biha, ata kanë sy, ata kanë vesh, ata kanë shqisa, mirë po ato shqisat e tyre që Allahu a dha ashtu si që duhet nuk i shfrytëzojnë. Njeriu ka mundësi të ngritet shumë, ka mundësi edhe të mposhtet dhe nënçmohet deri në atë shkallë sa që Allahu Azza wa Jall tha ulaika kal an'ami bal hum adall. Disa prej njerëzve janë sikur kafshët, bile edhe më të devijuara, më të humbura dhe më të nënçmuara se edhe vet kafshët. Ka raste kur njeriu e nënçmon dhe e poshtron veten aq shumë sa që bie edhe nën shejtanin e mallkuar. Ashtu si tha Allahu Azza wa Jall, ka mathali shejtani idh qale lil insani kfur. Si kur shembulli i shejtanit kur i thot insanit, kur i thot njeriut bani kufër Allahut Azza wa Jall. Falemma kafara, kur njeriut ban kufër, thot shejtani inni bari minka, inni e khafu Allahe Rabbel Alemin. Edhe shejtani largot prej ti dhe thot unë jam larg teje, unë distancohem prej teje, unë kam frik Allahun Azza wa Jall. Njeriu dalohet prej kresave, dalohet prej shumë gjalesave. Allahu Azza wa Jall i dha logik,
i dham mendje që njeriu të mendon, që njeriu të analizon, që njeriu të mediton, megjithatë ky ibadet prej ibadeteve ndaj Allahut Azza wa Jall sa shfrytëzohet në mesin e njerëzve, sa jemi ne prej atyre që ndalemi dhe e madhërojmë Allahun me këtë ibadet. E adhurojmë Allahun me këtë ibadet. Sa ne meditojmë, analizojmë, logjikojmë në krijesat e Allahut Azza wa Jall, ashtu si që vepronte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të cilit një ditë prej ditëve erdhen disa njerëz te Aisha ja radiallahu anha dhe than: oj Aisha, bashkëshortja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, na trego ndonjë prej çuditërave që ke pa te pejgamberi Allahut. Aisha radiallahu anha tha: prej rasteve të çuditshme është një natë kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ngrit natën dhe tha: oj Aisha, lejom që son të ta kaloj natën me ibadet ndë Allahut Azza wa Jall. Tha u pastrua, mori abdes, filloj namazin, u fal atë shumë, i u nështru Allahut, bani ibadet, deri sa e lagu mjekrën e ti me lotët e ti. Vazhdoj ibadetin natën atë gjatë, deri sa me lotë e lagu edhe vendin tokën ku falej. Vazhdoj deri kur? Tha deri kur e zani u thir nga Bilali radiallahu anhu. Kur e thiri Bilali e zanin, përfundoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam namazin e natës, i than: ja Rasulallah, ti atë shumë bani badet, ti atë shumë poqan, ndërsa Allahu ti ka fal krejt gjunahet. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: a fala akunu abdan shakura, a mos tim rob falendërues ndaj Allahut azza wa jall. A e dini që sontem ka zbrit një ajet: wailun liman qaraha wa lam yatafakkar fiha, mir për atë i cili e lexon dhe nuk ndalet mediton. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka zbrit një ajet. Cili ajet? Tha Allahu azza wa jall: inna fi khalqi samawati wal ardi, vërtet në krijimin e qiejve edhe tokës, wa ikhtilafi al-layli wan-nahari, dhe në ndryshimin e natës edhe ditës, la ayatin li ulil albab, ka argumente, ka ajete, ka shenja për njerëz që meditojnë. Ata të cilët meditojnë në krijimin e qiejve, a jemi ndalë ne ndonjëherë gjatë jetës tonë që ta bëjmë këtë ibadet? Kur dikush prej neve është ndalë që ta shikon qiellin e gjanë, të ngritur, pa shtylla, i hapur, i madh, krijesë e madhe Allahut, ndalet dhe të mediton në këtë krijesë? Që tha Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, tha: qiellin që e shohim, prej këti qielli, deri në qiellin e dytë, ka 500 vite udhtim, largësia prej një qielli një qiellin tjetër. Prej qielli dytë deri te i treti ka 500 vite udhtim, prej treti deri te i katërti sa 500 vite udhtim, prej çdo qielli deri në çdo qiell tjetër ka nga 500 vite udhtim deri në qiellin e 7. E pas qiellit 7 tha vjen kursia e Allahut Azza wa Jall, që Allahu thot në Kur'an: wasi'a kursiyuhu as-samawati wal-ard, kursia Allahut është më e madhe se krejt qiejt edhe toka. Mbi kursin Allahut vjen uji, mbi ujin vjen arshi Allahut Azza wa Jall, që njeriu s'mund ta paramendon çfar krijesë është arshi. Allahu Azza wa Jall tha: arshin e bartin, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania, arshin Allahut, këtë krijesë që është më e madhe se qiejt, se toka, se kursia, se çdo gjë që Allahu e ka kriju, e bartin 8 melajke. 8 melajke për cilat tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha: më është leju t'ju tregoj vetëm për një melek.
prej 8 melajkeve të arshit, vetëm një melek prej melajkeve të arshit, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prej të lapa e veshit këti meleku, deri të qafa e ti, ka sa 500 vite u thim. Subhanallah, inna fi khalqi samawati wal ard, në krijimin e qijeve dhe në krijimin e tokës, u ikhtilafi al-layli wan-nahar, dhe në ndryshimin e natës edhe ditës, ka ajete. Si është ditë, vjen momenti mbrëmje, bëhet natë. Allah thot ka argumente li ulil albab, për njerëz që ndalen edhe meditojnë. A ndalemi ne ndonjëherë? Ndonjëherë një jetë që ndalemi edhe të meditojmë? Është ditë, duket çdo gjë, ndriçon çdo gjë. Vjen momenti që Allahu Azza wa Jall e mbulon gjithë tokën që ne e shojmë përreth nesh me terë. Wa ja'alna al-layla libasa, e bëm ne natën petk, tesha, që vishet dunjaja, pushon dunjaja, qetësohet dunjaja. Wa ja'alna an-nahara ma'asha, vjen momenti, vjen mëngjesi, lind dielli, ndriçon dunjaja, e bëm ditën gjallërim për njerëz. Këto ndryshime kur ndodhin, ne andalemi të meditojmë, andalemi pak të analizojmë. Jam bo gjëra normale që ndodhin për çdo ditë dhe njeriu nuk ju kushton vëmendje. Muslimani i mirë e adhuron Allahun me këto gjëra. Sa që e pyten Ummu Dardan radiallahu anha dhe i than, cilin ibadet e dëshiron të mas shumë tje Ebu Dardaja? Tha, mas shumë tje dëshiron të meditimin. Ndalesh një gjys ore, ndalesh një orë dhe të analizosh krijesat Allahut Azza wa Jall, që të ashtosh dashurin dhe Allahun, bindjen dhe Allahun, diturin dhe Allahut, e kështu me radhë. Sa që tha Hasan Basriu rahimullah, tha, një natë me botë të natën ibadet nuk është me e mirë se sa një qast meditim në krijesat Allahut Azza wa Jall. Një moment që ti ndalesh dhe mediton në krijesat Allahut është më mirë dhe ka shpërblim më të madh se sa mu fal gjithë natën. Megjithatë, ky është ibadet i humbur. Tha Abu Sulejman ed-Darani rahimullah, tha, nuk dal prej shtëpie përveç se çdo herë që dal, shoh mësime edhe këshilla në krijesat e Allahut Azza wa Jall. Gjithë ato krijesa, a nuk e mahniti njeriun, a nuk e bën njeriun që të ndalet dhe të mediton dhe të analizon? Tha Allahu Azza wa Jall, a fela yanthuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, a nuk i shihni devet si Allahu i ka krijuar? Wa ila as-sama'i kayfa rufi'at, a nuk e shihni qiellin si Allahu e ka ngrit? Wa ila al-jibali kejfe nusibet, a nuk ishi një kodrat si Allahu i ka vëndu në tokë që e mbajnë baraspeshën dhe drejtsin? Wa ila l'ardi kejfe sutihat, a nuk ishi një tokën si Allahu e ka bo rafsh për njerët? A nuk ishi një gjitha këto krijesat Allahut Azza wa Jall? Jo vetëm këto krijesat e mdhaja, Allahu Azza wa Jall soli edhe shembul një krijes dë vogël edhe të imd që ndoshtë tani në shumë raste nuk e vërejm fare. Tha Allahu Azza wa Jall, ja e juhen nasu, duribe me thelun, festemi ule. Allahu Azza wa Jall tha, Allahu asjel njerëzve një shembul, dëgjojen i mirë. Allahu Azza wa Jall e soli shembul mushkonjen, një mickoj, të cilën ne ndoshta nuk e shohim, nuk e vërejm. Allahu Azza wa Jall tha, krejt ata që i lusi njerëz, i kam bo zotra, krejt nëse të bohen bashk, lënja khluku dhubaben, walau i gjitha me ule, këtë krijes dë vogël, që ndoshta nuk vrejnë sytë e njerëzve, krejt më lidhen bashk, s'kan mundësi të krijen, le të bohen njerëz, le të bohen gjind, le të bohen gjitha krijesat Allahut, s'kan mundësi të krijen një mushkonjë, s'kan mundësi t'i japin shpirt asaj.
فالله عز وجل وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. Ajo e cila është edhe më e madhe, më e fuqishme, argumentuese, tha Allahu Azza wa Jall, jo vetëm që s'mund ta krijojnë, po më bo që miskoja, ajo mushkonja, merr diçka prej tyre, e merr e thidh gjakun e tyre, merr diçka prej trupit tyre, krejt mu mledh zbashku, s'kan mundësi t'ja nxjerrin. Subhanallah, vetëm një mushkonjë, tha Allahu Azza wa Jall, inna Allahe la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allahu nuk turprohet ta sjell shembull një mushkonjë edhe më të vogël se ajo. Allahu Azza wa Jall na sjell shembuj në përgjith horizontin, në përgjith gjërat që ne i shohim dhe nuk i shohim, sa janë ata që meditojnë. Allahu Azza wa Jall, që hiç ne mos ndalemi, mos shohim përreth, tha Allahu subhanahu wa ta'ala, wa fi anfusikum, edhe në veten tuaj, afala tubsirun, a nuk jeni duke e pa, a nuk shihni ju, qoftë edhe në vetë veten, që njeriu të ndalet dhe të mediton, ndalet dhe të ashe, të analizon trupin e ti, zemrën e ti, rahjet e saj, frymarrjet, shikimin, dëgjimin, prekjen, ecjen, wahtilafi alsinatikum wa alwanikum, ndryshimin e zërave, ndryshimin e gjuhëve, ndryshimin e ngjyrave. Pak njeriu ndalet dhe të mediton zërat që njeriu i dëgjon. Secili prej neve e ka zërin e vet mbaz zanit. Hiç pa e pa ti e di kush është. Sot lajmëron telefon, ti nuk e sheh, vetëm zani ti, ti e dallon. Sa njerëz ka? Sa miliarda njerëz kanë këtë tokë? Dhe sa kanë kalu dhe sa do të vinë? Vetëm zani i tyre i ndryshushëm të gjithë. A nuk e qon njeriu që të mediton në Allahun Azza wa Jall? Vetëm zani. Edhe gjuhët, ne kemi një gjuhë, ky populli tjetër e ka një gjuhë, pak më lart ka një gjuhë tjetër, sa gjuhë kanë njerëz në përbot. Wa alwanikum, edhe ngjyrat, secili prej nesh e ka të pamjen edhe atë ngjyrën e tij. Gjitha këto janë ajete, janë argumente, janë shenja që e bën njeriu që të ndalet dhe të mediton dhe ta shton diturinë, dashurinë, bindjen, besimin në Allahun Azza wa Jall. Është fatkeqësi e madhe nëse vjen njeriu në dynjë, jeton, kalon kohën, kalon vitet, kalon jetën dhe nuk ndalet të mediton pse ka ardhur në këtë dynjë. Sa prej njerëzve, sa miliarda njerëz ka të cilët vinë dhe harrojnë pse kanë ardhur. Jetojnë, han, pin, flejnë, pushojnë, vdesin. Kujt i përngjan kjo jetë? Cilat gjallesa jetojnë kështu? Njeriu të cilit Allahu Azza wa Jall i dha mendje, i dha zemër, i dha natyrshmëri, jo vetëm kaq, Allahu Azza wa Jall i dha edhe libër dhe zbriti Kur'anin. Allahu Azza wa Jall i çoi edhe pejgamber që të mediton ajetet e Allahut që duken dhe ajetet e Allahut që lexohen dhe t'i bën bashkë dhe ta njeson vetëm Allahun dhe ta adhuron vetëm Allahun. Megjithatë, tha Allahu Azza wa Jall, wa ma qadaru Allah hatta qadri. Allahu Azza wa Jall tha, vërtet njerëz nuk e madhërojnë Allahun ashtu si e meriton. Me gjitha këto, njeriu nuk e madhëron Allahun Azza wa Jall ashtu si Allahu e meriton. Wal ardu jamian qabdatuhu yawm al-qiyamati was-samawati matwiyatun bi-yamini, tha Allahu Azza wa Jall, njeriu nuk e madhron Allahun si Allahu e meriton. Do të vjen momenti ditën e gjykimit, krejt këtë tokë që ne e shohim, krejt këtë sipërfaqen e tokës me gjithçka ka, qabdatuhu yawm al-qiyama, do të jetë grushti i Allahut. Allahu me grushtin e tij do ta kap krejt këtë dynjë që ne e shohim. Was-samawati matwiyatun bi-yamini, dhe Allahu do ta mbështjell me djathtën e tij krejt qiej që ne i shohim dhe nuk i shohim. Në gjitha këto, në këtë grushtin Allahut Azza wa Jall, ku është njeriu?
Sa i madh është njeriu kur Allahu Azza wa Jall krejt dynjan ta kap në një grusht. Ku është njeriu i cili i thot jo Allahut, i cili nuk i bjen sejdë Allahut, i cili e haron Allahun, i cili nuk e madhron Allahun subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. I patmeta është Allahu Azza wa Jall ndaj asaj që njerët i bajnë shok Allahu subhanahu wa ta'ala. Me gjithate njeriu në shumë raste e haron Allahun, me gjithate njeriu nuk e madhron Allahun Azza wa Jall. Tha Allahu subhanahu wa ta'ala, ja eyyuhal insan ma garrake bi rabbike el kerim. O ti insan, o ti njeri, çka të mashtroj ti ndaj Allahut Azza wa Jall, i cili është bujar, i cili është kerim, i cili të ka dhënë çdo të mirë. Alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak. Ndaj Allahut i cili të krijoi, i cili të përsosi, i cili të dha të mira, i cili të drejtoi. Fi ai suratin ma sha'a rakabak. Në atë pamje që Allahu deshti, në pamjen më të mirë ty Allahu të krijoj. Me gjithate njeriu e haron Allahun Azza wa Jall, e haron ditën e gjikimit, ndërsa Allahu Azza wa Jall tha, ka me lajke, kiramen katibin, ja'lemune ma të faalun, janë me lajke që sot i regjistrojnë vepra tona dhe i din vepra tona, ndërsa në ditën e gjikimit, innel ebrara lefi naim, wa innel fujjara lefi gjahim. Në ditën e gjikimit, të mirët do t'jen të të mirët Allahut Azza wa Jall në gjennet, të këqid do t'jen të dënimi Allahut në gjehennem. Jeslaunaha jaumet din, wa ma hum anha bi ghaibin. Do t'jen dënimin Allahun gjehennem, nga i cili nuk do t'dalin. Wa ma edrake ma jaumuddin, thumme ma edrake ma jaumuddin. A e diti qka është dita e gjikimit? Edhe njëher, a e diti qka është dita e gjikimit? Jaume la temliku nefsun li nefsin shejëa. Është një ditë në të cilën askush s'mundet me të bë dobi, as familja, as fëmijët, as prind, as pasuria, as fuqia, as njoftësia, as pushteti, as askush. Wal amru jaume idhin lillah. Atë ditë e gjithë çështja i takon Allahut Azza wa Jall. Na lusim Allahun subhanu wa ta'ala, Allahut na ban prej atyre që të mirat Allahut i shfrytëzojmë aty ku don Allahu. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahut na ban prej atyre që meditojmë, prej atyre që logjikojmë, prej atyre që argumentet Allahut i kuptojmë, prej atyre që Allahut dhe argumenteve ti i nështrohemi, Kur'anin dhe sunetin e pasojmë. Lusim Allahun Azza wa Jall, muslimant kudo që janë, Allahu t'i ndihmon, gjendjen e tyre Allahu ta lehtëson. Lusim Allahun Azza wa Jall, gabimet tona Allahu t'na i përmirëson, gjunahet tona t'na i falë dhe t'na i pastron, ibadetet tona Allahu t'na i pranon. Lusim Allahun Azza wa Jall, prej dënimit gjehennemit na shpëton, Jannatul Firdausin nasib na e ban. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa tubu ilaik.